Fillimisht pati diçka që të surprizoi në deklaratën e Dumanit ditën e djeshme për studentët. Jo, mendoj që ishte e pritshme, ishte një deklaratë tërësisht profesionale e kujdesshme. Ajo që ka bie në sy është objektivi në cilën Altin Dumani, pra si kreu i prokurisë speciale, i ka vendosur vetes, duket qartasi që kreu i prokurisë speciale i Spakut synon të kreoj një profil të lartë dhe të pavarur në raport me politikën, për të qenë pjesë e rëndësishme e një kapitulli të ri në Shqipëri. Sigurisht që në mënyrë evidente, kreu i prokurorisë identifikon edhe disa problematika, për cilat ndoshta publiku nuk i kupton, ka një pritshmëri më të lartë se sa vetë kapacitetet njerëzore që ka prokuroria, pra nuk mundet 17 prokurorë të hetojnë me mirë atë çështje. Po ta vini re në Shqipëri është bërë tashmë e modës për çdo gjë, njerëzit kërcënojnë njëri tjetrin, do të çojnë spak. Për një çështje divorci, gruaja kërcënon burrin, do të çojnë spak. Për një çështje pronësie, vllai kërcënon vllain, do të çojnë spak. Janë çështje që përfundojnë në spak gjithsesi. Prap, dhe këto nuk janë çështje, nuk është spaku Chelsea magjik, të cilën të zgjidhë të gjitha mos marrveshjet apo veprat penale dhe kundravajtjet në Shqipëri. Unë mendoj që nga ky rrezik kërcënohet edhe vetë spaku, që do të thotë spaku duhet të jetë i selektiv në cilësinë e çështjeve që heton. Nëse spaku do hyjë në populizmin e pritshmërisë popullore, atëherë rrezikon që masiviteti, sasia të përmbys cilësinë. Unë mendoj që spaku duhet të jetë cilësia i procedimeve penale dhe të përmbush pritshmërinë për ata të cilët kanë qenë të pandëshkueshëm deri dje apo deri sot. Dhe në këtë kontekst mendoj që vështirësitë janë shumëta, padyshim që presioni politik është evident dhe aty në këtë moment është ndalur dhe vetë kreu i spakut, Altin Dumani, është munduar të indirekt të hedhë mesazhin që ka tentativa për presion politik, ndonëse ai vetë merr përsipër që janë të pandjeshëm, por duhet të kemi parasysh një gjë që Altin Dumani përfaqëson çështjet në të cilat ai heton dhe nuk mundet të mbuloj edhe dosjet e kolegëve të tij, që do të thotë shqiptarët duhet kuptojnë që çdo prokuror apo gjyqtar në çështjet e veta, sociale, po. S'mund me përgjegjësi për gjitha Dumanin. Çështjet e veta. Po, ka përgjegjësi, nuk mundet, domethënë Altini është imazhi dhe pasqyra e spakut, por nuk do të thotë që në çdo çështje mundet ai të ndërhyjë. Më qendro tek mesazhi që dha për Megonigal dhe Meton. Shiko, mendoj që o ta vëmë re java këto ditë janë evidente që do të ketë një goditje treshe, mendoj. Pra me një gur do të vrasin tre zogj. Është e dukshme që është hapur çështja me Gonigal, po pa subjekt deri në këtë moment. Çfarë do të thotë pa subjekt? Hetohet vepra penale, por ende nuk ka një të pandehur. Së dyti sot spaku, pra prokuroria speciale, ka zbarkuar në zyrat e Bashkisë Tiranës, gjë që nënkupton që mund të zgjerohet hetimi në këtë bashki. Dhe e treta është dhënë mesazh drejtpërdrejt për ish presidentin e Republikës Ilir Meta. Po ta vëmë re, edhe nga vetë konfigurimi ka një lloj puzzle-i politik që plotësohet dhe një lloj balance sa majtas dhe djathtas, që do të thotë shkohet në tre partitë kryesore nëpërmjet tre hetimeve. Dhe mendoj që në ditët në vijim, muaj shkurt do të jetë një muaj i zjarrt me çështje të cilat ndoshta do eklipsojnë dhe ato të çështjes Berisha. Pra mendoj që steka është ngritur shumë lart, por mos harrojmë, kjo është njëra pjesë, që do të thotë ndonjëherë nuk është e mjaftueshme thjesht procedimi penal,
duhet që nga procedimin dhe jetimi penal të vijen persona në akuzë, dhe dyta, gjykata të shikoj të arsyshme informacionet dhe dyshimet e prokurorisë, dhe mbi të ketë dhe një gjykim të garantuar, të balancuar dhe të bazuar mbi prova. Çfarë parashikon që mund të ndodhë në shkurt, se dhe më herët më the, këto ditë do të ketë një goditje të madhe? Jo, një, unë mendoj do të ketë më shumë se sa një, mendoj që do të ketë tre goditje të mëdha. Pra unë kështu e parashikoj që do të jetë një nivel më i lartë goditje dhe më i gjerë, por dhe i balancuar. E parashikon, e ke si intuit, si ide, apo ke pak informacion? Jo, jo, është mendoj që edhe një nga arsyet në cilat vetë kreu i Spahiut ka dalë dje në media, dhe kjo është, unë mendoj që është një aspekt pozitiv, është mirë që ne të shikojmë prokuror, përfaqësues të akuzës publike, sepse në fundit mos harrojmë që prokurorët janë avokat të interesave të shtetit, interesave të popullit, publikut. Dhe është mirë që të krijojnë një raport më të afërt me publikun, më komunikues. Deri dje kemi pas raportet ngrira, që do të thotë figurat e prokurorisë ishin pak misterioze, në mund të ishin të panjohur për publikun, komunikonin shumë rall, dhe tani janë më pranë, thua. Kjo krijon një lloj hendeku. Ka një lloj tentative për të qenë më pranë. Mos harrojmë që gjithsesi është një institucion dhe është një proces me shumë vështirësi. Jo gjithmonë mund të kenë sukses, sepse koha bën efektit e vete, pengesat bën efektin e vet, gjukatat të cilat janë të papërgatitura shpeshherë dhe mund të jenë presione politike apo korruptive, mund t'i prishin të gjithë punën prokurorisë. Pra mos harrojmë që një dosje nuk mjafton që të hetohet mirë, po ajo duhet edhe të gjykohet. Pse patit nevojshëm Dumani të shfaqej në Shkodër për të dhënë këto mesazhe? Fundi pa ndëshkueshmërisë, ka një çështje me Gonigal, tha dhe datën madje kur kishte nisur çështja me Gonigal, dha mesazhin dhe për Metën. Unë mendoj që ka disa faktorë. Faktori i parë është që vetë Spahiu e ndjen që është ndryruar në një institucion popullor, një institucion të besueshëm. Dhe kjo është një lloj joshje që i vjen nga publiku. E dyta mund të jenë vetë ndërkombëtarët, pra institucionet partnere, të cilat ja kërkojnë që ata të publikojnë, të dalin në publik. E treta, të cilën unë personalisht e gjykoj që jam pro popularitetit, kontaktit me publikun, me mediat, unë mendoj që mbrojtja dhe imuniteti më i mirë që mund të marrë një prokuror apo një institucion, si që është Spahiu, është media dhe është publiku. Ky është imuniteti më i fortë që ata mund t'i kryojnë vetës nëse marrin për sipër dhe nuk e presin mbrojtjen nga të tjerët. Që do të thotë nuk e presin as nga ministrat, as nga qeveria, as nga parlamenti. Unë besoj që ata sot janë të pushtetshëm, shumë të fuqishëm edhe në kushtet të cilat janë krijuar. Mos harroni që këta prokurorë kanë punuar edhe 10 vjet më parë dhe 20 vjet më parë. Por situata ka ndryshuar, këta s'janë më prokurorët të cilët paguan me 700 mijë lekë, po paguan me 6 milion. Këta nuk janë më prokurorët të cilët hypnin në autobus, po tashmë kanë një infrastrukturë mbrojtëse me makina, me shoqërues, etj. Këta nuk janë më prokurorët të cilët ishin indiferent dhe të huaj për ambasadat. Tashmë këta janë partner të disa shërbimeve dhe organizatave ndërkombëtare, dhe kjo ju ka vënë absolutisht një pushtet më të fuqishëm se 5 vite, 10 vite, 15 vite, 20 vite më parë. Janë të njëjtët prokuror, po të cilët punojnë në kushte apo në rrethana krejt të tjera, dhe është shumë pozitive që edhe ata po shfaqin një anë tjetër të medaljes, atë të cilën nuk mund ta bënin realitet në kushtet vështira punë. E kuptoj. Mirë, Spahiu, se dua të kaloj edhe një çështje tjetër sa i takon politikës dhe të gjithë përplasjeve për reformën zgjedhore, ku duket se të gjithë duan. Doja të thoja vetëm diçka. Po. Vetëm për ta mbyllur, për të kaluar në pyetjen tjetër. Në thelbin e vet, në gjithë daljen në të cilën ka bërë Altin Dumani, është munduar që të bindë publikun që ky Spahiu dhe ky drejtues prokurorie nuk kontrollohet nga Edi Rama dhe regjimi politik.
dhe ata të cilët nuk e njohin nga afër duhet kuptojnë që Altin Dumani nuk ka qenë i preferuar i kryeministrit Rama. Edhe Anas Jeltas. Ndërhyrja politike e Edi Ramës për të vendosur një krye prokuror tjetër nuk është mirëpritur nga ai, kupton? Dhe në këtë aspekt do të thoja që dukshëm janë disa pushtete antagoniste në këtë moment, antagonizëm i cili i shërben pavarësisë dhe publikut. Kështu që unë mendoj që Altin Dumani dhe Spaku nuk kontrollohet nga regjimi politik i Tiranës. E kuptoj.